Safet Gjici përfshihet në një video skandal, filmohet në zyrë duke kryer marrëdhënie intime, kryebashkiaku i Kuksit kërkon falje dhe jep dorëheqjen. Gjykata serbe lë në burg tre policët e rrëmbyer 2 ditë më parë, ndërsa pranë stacioneve policore në veri të Kosovës dëgjohen shpërthime të fuqishme. Kryeministri Albin Kurti thotë se rrëmbimi i tre policëve ishte një akt i mirë organizuar, ndërsa i bën thirrje NATO-s të dënojë Serbinë për këtë agresion. Tirana zyrtare përsërit apelin për lirimin e tre policëve kosovar. Albin Kurti ka tashmë mundësinë historike të marrë dhe njohjen e Kosovës. Reshjet e shiut shkaktojnë përmbytje të mëdha në disa fshatra në Korçë, vërshimi i ujit rrezikon edhe banorët, situata mbetet e rënduar. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Kryebashkiaku i Kuksit, Safet Gjici, është bërë protagonist i një video skandali seksual. Ai është filmuar brenda ambienteve të zyrës duke kryer marrëdhënie intime me një vajzë. Pas publikimit të pamjeve, prokuroria e posaçme SPAK nisi më një herë hetimet për të verifikuar nëse kemi të bëjmë një rast të shpërdorimit të detyrës. Prokuroria e posaçme ka çelur një hetim kryesisht për kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici pas publikimit të një video skandali. Pamjet e përhapura me shpejtësi në rrjetet sociale tregojnë drejtuesin e lartë vendor brenda ambienteve të një zyre në një marrëdhënie seksuale. Besohet se këto veprime të turpshme që cënojnë figurën e një zyrtari të lartë shtetëror janë kryer brenda zyres së kryebashkiakut, një fakt ky që pritet të verifikohet plotësisht nga SPAK. Pamjet duket se janë xhiruar në datën 6 qershor të këtij viti nga një kamerë fshehte fiksuar në hyrje të zyrës, ndërsa ende nuk dihet se kush e ka vendosur atë dhe se si është realizuar videoja. Prokuroria e posaçme ndërkohë po kryen hetime për të zbardhur plotësisht video skandalin. SPAK pritet të marrë në pyetje kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici, si dhe gruan që shfaqet në pamje për të mësuar nëse bëhet fjalë për një marrëdhënie personale, shpërdorim detyre apo shërbime seksuale në këmbim të favoreve të tjera. Shqipëria ka një orë të paktën 2 raste kur zyrtarë të lartë janë shkarkuar për veprime që cënojnë figurën e zyrtarit të shtetit. Sali Berisha në rolin e kryeministrit shkarkoi nga detyra ministrin e kulturës Ylli Pango në vitin 2009. Në vitin 2016 kryeministri Edi Rama shkarkoi nga detyra kryebashkiakun e Dibrës Shukri Xhelili. Xhelili u ankua edhe në gjykatën kushtetuese për vendimin e shkarkimit të menjëhershëm, por gjyqtarët vendosën që ta linin në fuqi këtë verdikt pasi pamjet e publikuara provonin se figura e zyrtarit shtetëror është cënuar. Dhe vetëm pak orë pas publikimit të video skandalit, Safet Gjici ka dhënë dorëheqjen nga detyra e kryebashkiakut. Në një reagim publik, ai kërkon falje për ngjarjen, duke thënë se shpërdoroi votën e kuksianëve. Gjici nënvizon gjithashtu se ka rënë prej një kurthi të përgatitur nga rivalet e tij politik. Safet Gjici ka dhënë dorëheqjen nga drejtimi i bashkisë së Kuksit pas publikimit të video skandalit që e tregonte ato duke kryer veprime të turpshme në ambientet e zyrës. Në reagimin e bërë publik në rrjetet sociale, Gjici pranon se me vajzën në foto ai ka një marrëdhënie intime, por kjo nuk e justifikon ngjarjen. Prej disa kohë shumë kam një marrëdhënie intime me vajzën në fjalë, por sigurisht nuk kam asnjë justifikim për atë që ka ndodhur, pavarësisht se i rënë në kurth. Nuk mund të jem më unë njeriu që punon në atë zyrë shteti, pasi e kam tradhtuar besimin atyre mira njerëzve që besuan e punuan me mua, për ta bërë Kuksin një qytet gjithnjë e më të mirë. Ishte nderi jetës time që u njollos nga një mendje lehtësie pafalshme, ndaj sot ndjej detyrimin minimal të jap dorëheqjen. Duke kërkuar falje për të gjithë këtë situatë të krijuar, ai shkruan se videoja ka qenë një skenar i parapërgatitur nga kundërshtarët politik. Pas një fushate dhe përballje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas të cilës rezultova fitues, fatkeqësisht unë ra shprehje një kurthi të përgatitur me detaje nga e njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa në zgjedhje. I arritën të bëjnë në një formë tjetër të pist atë që se bën dot me votën e kuksianëve. Prej 4 vitesh, Safet Gjici drejtonte Bashkinë e Kuksit e në garën e 14 majit Partia Socialiste i besoi një mandat të dytë të cilin e fitoi përballë kandidatit të opozitës. Tashmë pas dorëheqjes, presidenti i Republikës do të duhet të përcaktojë një datë për zgjedhje të pjesshme në Bashkinë e Kuksit.
Gjykata serbe ka vendosur të mbajë në burg tre policët e Kosovës që rrëmbyen në kufi. Ndaj tyre janë ngritur disa akuzat të cilat parashikojnë një dënim maksimal deri në 12 vite. Ndërkohë në komunat e Veriut në Kosovë tensionet mbeten të larta pasi gjatë natës janë regjistruar disa shpërthime të forta. Me gjithirjet e ndërkombëtarve, Prokuroria Publike në Kralev të Serbisë ka lënë në burg tre punojësit e policisë kufitare të Kosovës, të cilët u rrëmbyen dy ditë më parë në afërsitë të kufirit. Sipas autoriteteve serbe, ata kanë kryer veprën penale prodhim, posedim, mbajtje dhe trafikim i armëve dhe lëndëve plasëse, të cilat parashikojnë një dënim maksimal deri në 12 vjet burg. Masa për paraburgimin u komunikua këtë të premte, ndërsa nuk është e qartë ende kohë zgjatja. Ndërkohë, në katër komunat në veri të Kosovës, situata mbetet e tensionuar. Gjatë natës u raportua për shpërthime në afërsitë të stacioneve policore, ku u dëmtua edhe një automjet i policisë. Autoritetet konfirmuan për mediat se shpërthimet kanë ndodhur në Mitrovicë të Veriut dhe në Zveçan. Nga ana tjetër, për të dytën ditë radhazi, 10 ramjete të transportit të mallrave vijojnë të mbeten përtej kufirit në pikat që lidhin Kosovën me Serbinë, Merdar dhe Jarinj. Asnjë kamion me mallra me origjinë nga Serbia nuk ka hyrë në territorin e Kosovës, që kur qeveria mori vendimin për të rritur masat e sigurisë. Kryeministri Kurti i bëri të qartë se masat nuk janë tregtare apo ekonomike, por vetëm për shkak të sigurisë. Ndërsa në Leposavić, 10 serb protestuan përpara ndërtesës së komunës, madje edhe duke tejkaluar kordonin e forcave të KFOR-it, edhe pse nuk pati përplasje fizike, tensionet mbeten të larta. Në Mitrovicë pati gjithashtu tubime të qytetarëve, të cilët marshuan paqësisht në mbështetje të organizatorit serb të protestave të dhunshme të 29 majit. Kryeministri Albin Kurti e quajti një akt të mirë organizuar rrëmbimin e tre policëve. Ai kërkoi nga ndërkombëtarët dhe nga NATO të dënojnë Serbin për këtë agresion të rënd. Nga forumi i Prespës, sot Kurti deklaroi se mbështet modelin kroat për asociacione. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti përshëndeti reagimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për lirimin e tre policëve që u rrëmbyen nga Serbia dy ditë më parë, ndërsa i bëri thirrje NATO-s të gjykojë veprimin e dhunshëm të Serbisë që cënon sigurinë. Falenderoj Departamentin Amerikan të Shtetit që kërkoi lirimin e tre policëve të Kosovës pa kushte. Duhet të kthehen policët dhe më pas na duhet bashkësia ndërkombëtare që të gjykojë qartë agresionin serb në Kosovë, sepse me rrëmbimin e tre policëve u shkel neni 4 i marrëveshjes së Kumanovës së vitit 1994 dhe mendoj se NATO duhet të gjykojë veprimin e Serbisë dhe të kërkojë të rikthehet siguria në këtë zonë. Nga forumi i Prespës, Kurti tha gjithashtu se arrestimi i tre punojësve të kufirit ishte i planifikuar dhe i mirë organizuar. Kriminalet që janë burgosur në Kosovë dhe policët kosovar që janë burgosur në Serbi nuk mund t'i vëmë në kategori të njëjtë. Rrëmbimi i policëve ndodhi në një kohë kur Vučić ndodhej në ambasadën ruse duke festuar. Ndodhi në një moment kur Osmani adresoi përpara Parlamentit Evropian. Një koincidencë interesante. Bëhet fjalë për një krim të organizuar. U tregua që u bë për shkak të urrejtjes ndaj policisë son dhe me shumë kujdes i mirë organizuar. Sa i përket asociacionit, kryeministri deklaroi se do të vazhdojë të mbështesë modelin kroat. Më herët në të njëjtin forum presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj përsëriti qëndrimin se Kosova është një realitet politik i pakthyeshëm, ndërsa ju tërhoqi vëmendje liderëve të Kosovës dhe Serbisë që të rikthehen në tryezën e bisedimeve. Dakordësia e fundit e arritur në Ohër mes Kosovës dhe Serbisë ishte një moment tjetër optimizmi, por që shumë shpejt duket sikur po shndërrohet në një moment zhgënjimi. Askush nuk mund të vërë sot në pikpyetje sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës. Kosova është një realitet politik i pakthyeshëm, por vlerësoj se është koha e duhur që liderët e këtyre dy vendeve të ndërmarrin përgjegjësitë historike, që ashtu si ata të Maqedonisë së Veriut e Greqisë, 5 vjet më parë të çojnë përpara procesin e pajtimit, si dhe normalizimin e marrëdhënieve dhe njohjen mes tyre. Për shtensionimin e situatës dhe rikthimin në tryezën e dialogut, kanë bërë thirrje gjithashtu Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, duke kërkuar nga Kurti tërheqjen e kryetarëve dhe forcave të policisë nga objektet komunale, ndërsa nga Vučić bindjen e serbëve për të dalë në zgjedhje. Kryeministri Edi Rama përsëriti sot se tre policët shqiptarë duhet të lirohen më një herë nga autoritetet serbe pasi nuk kanë bërë asnjë krim. Në konferencën për shtyp me homologun hungares Viktor Orban që ndodhet në Tiranë, shefi qeverisë shqiptare tha se Albin Kurti ka mundësinë historike të marrë njohjen e Kosovës.
Për të dytën herë, kryeministri Edi Rama i kërkon autoriteteve serbe të lirojnë tre policët e rrëmbyer kosovar. Kthimi në shtëpi, tha kreu i qeverisë, për te vendodhjes së kapjes në territorin e Kosovës apo të Serbisë, duhet të jeti menjëhershëm pasi nuk kanë bërë asnjë krim. Edhe nëse do të supozonim që kanë shkelur vijën e kufirit, shkelja e vijës kufirit ka vetëm një përgjigje: kthimin e tyre në shtëpi. Po përdorim të gjithë kanalet e mundshme që kjo të ndodhë sa më parë. Albin Kurti i tha se ka mundësin historike për t'i dhënë Kosovës njohje ndërkombëtare si shteti pavarur edhe nga Serbia. Është kaq i rëndësishëm ky moment në histori, sa të gjitha këto të tjerat janë produkt i një devijimi tërsisht panevojshëm nga fokusi. Fokusi është të bëhet paqja përfundimtare në Tryezë. Dhe sot Bashkësia Euroatlantike i ka dhënë Kosovës mundësinë e artë dhe propozimi në Tryezë i mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës është gjëja më e mirë që mund t'i ndodhë Kosovës. Qëndrimet e tij për situatën në të cilët gjendet sot Kosova i bëri në krah të homologut hungarez Viktor Orban. Ky i fundit refuzoi të deklarojë për rastin e rrëmbimit të tre policëve kosovar nga serbët dhe foli për nevojën urgjente të antarësimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Shqipëria ka duruar 13 vjet për të arritur deri në fillimin e negociatave për antarësim. Pas 10 vitesh, në qoftë se perspektivat janë të sakta, mendoj se vetëm Gjermania do të ngelet në 10 vendet më të zhvilluara të botës, sepse në qoftë se zgjerimi i BE-s do të ecë me këtë ritëm kaq të ngadalt, mund të them që është një ritëm vetvrasës. Nuk e di si do ja bëjë Europa në të ardhmen. Për këtë arsye, Hungaria mbështet antarësimin e Shqipërisë, integrimin e Ballkanit Perëndimor. Mes dy vendeve u nënshkruan dy memorandume, njëra prej të cilave për mbështetjen e Hungarisë ndaj Shqipërisë në rrugën e integrimit në BE. Shohim zhvillime politike për Sali Berishën. Vendimi i kolegjit zgjedhor për Rogozhinën ishte i padrejtë. Sipas tij, ky institucion duhet të shpallte të pavlefshme Kutinë e Burgut dhe jo të vendoste përsëritjen e zgjedhjeve atje. Zoti Berisha ka sulmuar edhe Lulzim Bashën duke e quajtur një shërbëtor të Edi Ramës. Lideri i opozitës Sali Berisha sulmoi kolegjin zgjedhor, i cili një ditë më parë vendosi të përsërisë zgjedhjet. Gjatë një konference me gazetarët, Berisha deklaroi se në Rogozhin duhej shpallur e pavlefshme kutia e votimit që i përkiste burgut, e nuk kishte pse hidhej poshtë i gjithë procesi zgjedhor. A ka logjik njerëzore të denosh 10.000, 15.000 sa mund të jenë zgjedhësit e bashkisë Rogozhinës që votuan për manipulimin, në vend se gjykata të kërkonte dënimin si kriminal elektoral të Ulusi Manjes, Erjon Velis dhe drejtorit të burgut Rogozhinës që stisen në kundërshtim me ligjet për të ndryshuar rezultatin qenën e votimit në burg. Berisha para gazetarëve deklaroi se edhe për Bashkinë e Kuçovës janë grumbulluar prova për manipulimin e vullnetit të zgjedhësve. Kështu janë me radhë pjesa dërmuese e bashkive për cilat janë paraqitur ankesat. Në 14 maj nuk kishte zgjedhje, por fash zgjedhore. Në raport me grupimin tjetër të demokratëve, Berisha përsëriti akuzën se ish-kryetari Lulzim Basha po përdoret nga kryeministri Edi Rama. Por edhe pse logoja e flamur i PD-s si përkasin atij grupimi, Berisha deklaroi se nuk ka në plan të krijojë një parti të re. Partinë kemi ne s'kemi partia, atë skenar të Edi Ramës nuk na lvizin e dot nga partia jonë. Lideri i opozitës Berisha njoftoi se është drejt përfundimit hartimi raportit që përmban paregullësitë e procesit zgjedhor të 14 majit, i cili do t'i dorëzohet faktorin ndërkombëtar. Një efektiv i policisë kufitare në hanin e Hotit humbi jetën tragjikisht në një aksident në rrugën në Lezhë-Shkodër. Makina me të cilën ai po udhëtonte u përplas me një tjetër mjet, ndërsa shkak dyshohet se është bërë lagështia. Një aksident tragjik ka ndodhur mes ditën e të premtes në aksin Lezhë-Shkodër, ku si pasojë ndroi jetë një punonjës policie. Gazmir Zhuka humbi jetën pas një përplasje fatale me forestradën në një shtetasi serb.
siç shihet edhe nga pamjet, automjeti i efektivit që punonte në pikën kufitare të Hanit të Hotit dhe ishte jashtë orarit të shërbimit, është katruar totalisht. Efektivi humbi jetën në Spitalin Rajonal të Lezhës, pasi u transportua me urgjencë për të marrë ndihmë mjekësore. Si pasojë e këtij aksidenti të rënd, është bllokuar edhe lëvizja e mjeteve përgjatë superstradës. Paraprakisht dyshohet se shkak për aksidentin u bë koha e keqe me shi dhe lagështira në rrugë. Në një lagje ku banojnë 10 familje në fshatin Polis në Librazh dhe ende pa përfunduar ndërtimin një segmenti të një linje të shpërndarjes së energjisë elektrike, personat pa identifikuar e kanë shkatëruar plotësisht atë. Sipas banorëve, keqbërësit kanë sharruar dhe rrëzuar për tokë shumicën prej 17 shtyllave të linjës së re, sikundër duket edhe në këto pamje, vetëm një ditë para se gjithë puna për këtë linjë të përfundonte. Projekti kishte kohë që kërkohej nga banorët e zonës dhe do t'i jepte zgjidhje përfundimisht të çështjes së tensionit, pasi deri më tani familjet kanë vetëm ndriçim të zbehtë në shtëpitë e tyre, ndërsa pajisjet elektroshtëpiake nuk punonin për shkak të tensionit shumë të ulët. Mjaftuar vetëm pak orë shi që disa fshatra në juglindje të vendit të mbulohen nga uji, më problematike situata ka qenë në Zëmblak, ku janë regjistruar dëmet më të mëdha. Kjo është ajo çfarë paraqitet ditën e sotme në fshatin Zëmblak të bashkisë së Maliqit. Rrugë e rrugica të shkatruara pothuajse plotësisht. E gjithë kjo situatë është krijuar pas rreshjeve me intensitet të lartë që kanë zgjatur më shumë se 2 orë, duke bërë që dy përrend kryesor të fshatit të dalin nga shtrati, duke dëmtuar infrastrukturën rrugore, tubacionet e kanalizimet e ujrave të pishëm dhe ujrave të zeza. Ujrat kanë depërtuar në katet e para të banesave, në stalla, në magazina dhe deri te varrezat e fshatit. Ditën e sotme situata është nën kontroll, por banorët tregojnë tmerrin që kanë përjetuar një natë më parë. Sot si jemi të stresuar shumë jemi. Brahmi ishte situata. Brahmi ishte shumë keq. Ja gjën e dera ujit. Çfarë do bëjmë? O shumë era në orën 12 natës. Ishte uji. Atë shkosh me radhë andaj, ja, na paroj ti shkosh gjën e sesh. Situata shumë era ende asnjë 80 vjet jam ber, nuk ka pasur mundësi, domethënë që ndoshta kjo që ndodhi brenda. E pa parashikueshme, e pa ndodhur ndonjëherë. Po mbrëmë, u tremë shumë. Vinin perronjta, vinin gurë, thashë do na mbinin mbi shtëpitë. Po shoqyr Zotit, aq e rëndë sa dolëm të tërë jashtë po shikomi. Kryetari i Bashkisë së Maliqit, Gëzim Topçiu, një ditë pas përmbytjeve në fshatin Zemblak, bën një bilanc paraprak që edhe për Topçiu është tejet i madh në infrastrukturën rrugore. Sot shikojmë vetëm rrugët shkatruara, tubacione të ujrave zeza apo të ujit pishëm të dalë në sipërfaqe, një situatë goxha e rëndë e cila kërkon patjetër ndërhyrje edhe angazhim patjetër të gjithë strukturave. Prefekti i qarkut të Korçës, Nertil Jole, tha se është shumë e rëndësishme që në një situatë si kjo nuk ka pasur probleme serioze që kanë të bëjnë me jetën e banorve. Dëmimi i madh është kryesisht në infrastrukturë, kemi një grumbullim të sasive të mëdha të materialeve inerte, si pasojë e prishjes edhe të disa pritave, por nga komunikimi që kanë patur me komunitetin, edhe ata janë të gjithë koshient që kjo ka qenë një situatë e pazakon natyrore, ndoshta në dekada nuk ka ndodhur në këtë përmas në një kohë të shkurtër. Situatë rënd ka pasur edhe në fshatin Plas, Shamoll, Rov, Dishnic dhe Pendavin. Rreshjet e dhëndura të shiut që ranë në mbrëmjen e djeshme shkaktuan një situatë problematike edhe në disa rrugë në qytetin e Durrësit. Një pjesë e tyre janë përmbytur duke krijuar probleme në lëvizjen e këmbësorëve si dhe në qarkullimin e automjeteve. Situata më problematike ishte në rrugën e Currilave, në lagjen numër 1 si dhe në zonën e Shkozetit në lagjen 14. Pavarësisht pranisë së madhe të ujit në rrugë, nuk janë krijuar probleme në biznese apo në shtëpi banimi të kësaj zone. Tatë djetë punojnëse të një fasonerie në Firë kanë protestuar mëngjezin e sotëm për largimin e tyre nga puna. Ato thonë se prej më shumë se 2 muajsh nuk janë paguar, tërko që i kanë larguar nga puna me premtimin se do të riktheshin, gjë që deri më sot nuk kanë ndodhur.
Punonjësit thonë gjithashtu se nuk kanë arritur të gjejnë zgjidhje as në zyrat e punës, ndërsa i vetmi orientim i dhën aty është ai për t'u drejtuar gjykatës. Na thonë do t'u marrim dhe leksta. Megjithse kanë kaluar 33 vite nga vrasjet në kufi, familjarët e viktimave ende kërkojnë eshtrat e të afërmve të tyre. Në Shqipëri gjatë vitit 1990 u regjistruan gjithse 54 vrasje në kufit jugor dhe verjor të Shqipërisë. Ishte vetëm 17 vjeç kur u vra në kufirin mes Shqipërisë dhe Malit të Zi në kërkim të një jete më të mirë. Pëllumbi u ekzekutua në han të Hotit më 14 qershor 1990 dhe e dy ditë më pas, kjo ngjarje u bë shkak për demonstratën e madhe të 16 qershorit e cila prej 33 vitesh tashmë ka hyrë në histori si dita e përkujtimit të vrarve në kufi. Shemuj përveç Pëllumbit kena me qindra dhe mija të tjerë, nuk ka bëva ki ma mërmendja as në kod të hershme që të merë njerëzit lidhën me tela, me përsponda dhe qëtite në për qytet, vetëm qytet i Shkodrës ka bërë një diçka e tillë për me terrorizuar shqiptarët, me terrorizuar qytetarët e Shkodrës. 17 vjeçari martiri i demokracisë Vat Beqi, Degjerka dhe Gjon Kumbullaku ishin katër të fundit nga të rinjtë të rejat shqiptare, të cilëve ëndra për liri u mbyll në kufit me tela me gjëmba. Gjek Beqi ishte me të vëllan kur ai u vra në kufi dhe ky fundit shpëtoi. Në të rinjtë asaj kohe, mes të edhe unë me vllain tim, morëm zemër për ta bërë veprim të tillë. Pa shtetë që liberazion ligjin dhe fut urdhën për t'i va pabesisht të rritë e ti, aq me tepe një adolescent nuk mund të imaginoj si mund të ndodhen kjo. Shkoda ka një histori të rrimshme për vrasjen në kufi. Është mirë që t'i kujtojmë. Të vrarë dhe pa një varrën dhe sot, familjarët e shoqatat e ishte përndjekurve ri për sërisin thirjen për gjetjen e eshtrave, që së paku të ke një vend ku t'i nderojnë. Një apel. I imi që i bëj politikanëve se të dyja parë s'ka në ndryshim për një tjetër dhe kanë mundësin si dikuj i qindën eshat që t'i kenë mundësit familjarë si t'i kujtojnë me nëri me respekt ku t'jo veni t'u blule. Gjatë vitit 1990 në Shqipëri u regjistruan 54 vrasje në kufi, pjesa më e madhe në Shkodër dhe Kolonjë. Për gjatë gjysmë shekullit të diktaturës, në kufit e Shqipërisë janë vrarë 995 shqiptarë në përpjekje për të çarë rrethimin komunist të kohës, ndërkohë që më shumë se 13.700 të tjerë arritën të largohen, duke sfiduar diktaturën. Kopshti i meditimeve është ekspozita që i prezanton publikut Anteo Gremi. Veprat trajtojnë natyrën e divjakës të gërshetuara me kujtimet e fëmirisë të vetë autorit. Copës dhe kujtimesh nga fëmiria, obori i shtëpis, lojra dhe detaje që të kthejmë pas në kohë, kjo është tabloja që sjell piktori Anteo Gremi në ekspozitën e tij. Kopshti i meditimeve përcjell natyrën e zonës së Divjakës në një vend ku artisti jetoi, duke treguar kopshtin e tij idilik që ekziston brenda kujtimeve të vegjëlisë. Frymëzimi i ekspozitës është marrë nga, le të themi, kopshtet e mia, nga peizazhi i Divjakës, edhe është gjë e bukur që ti kthesh fëmirisë. Dalja jashtë materiales, domethënë futja pak në botën shpirtërore, ëndrrën, sepse siç e thash, çdo njeri, domethënë, duhet patjetër të ndalojë trimin e veten. Prandaj kopshti i meditimit është jo në konceptin natyral, por është filozofik. Peizazhi i Gremit kompozohet si një hartë e pavedijes e cila zbërthehet në perspektivë që shpesh shihet me mospërfillje. Hapësira ekzistuese e veprave është një shprehje vizuale midis qasjeve të dritës, ngjyrave dhe formave kompozicionale. Unë, duke qenë se jam rritur në një vend me shumë dritë, me shumë diell dhe me peizazhe të bukura si e verdha e grurit, ngjyrat janë pjesë natyrale e imja dhe duhet të shpreh fuqinë që ngjyra jep për jetën. Ngjyrat i përdor të gjitha, por në këtë cikël kam përdor shumë të kuqen, sepse edhe marr shkas qik nga vera, pranvera, lulet e forta, dhe janë pjesë natyrale e imja. Ekspozita e piktorit Anteo Gremi do të qëndrojë hapur deri më datë 18 qershor në Muzeun Historik Kombëtar. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirutakofshim.